Gjykata e lartë do të vendosë mëngjesin e së mërkurës për rrugën që do të japë çështjes së kujt i përket vula dhe simbolet e Partisë Demokratike. Në dhomë këshillimi do të shqyrtohet kërkesa paraqitur ndaj mbështetësve të Berishës, sipas të cilëve në fuqi duhet të jetë vendimi i shkallës së parë ku Agron Zhukri të drejtën ia la kuvendit të 11 dhjetor të rithemelimit. Sipas procedurave, trupa do të ketë mundësi që të marrë vendim pa dëgjuar palët, por në shqyrtim të dokumentave. Të tre mundësitë mbeten të hapura, ku një është lënia e fuqi apelit, që kërkon rishqyrtimin e plotë të qeshës duke shfuqizuar Zhukrin, pra në favor të grupimit Basha. Dublimin e kryetarit. Një tjetër zgjidhje është rrezimi i apelit dhe lënia e fuqi e vendimit të Zhukrit duke ia kaluar të drejtën Berishës. Në të dy mundësitë, palët mund të ankimojnë në gjykatën kushtetuese. Një zgjidhje e tretë është nga dhoma e këshillimit, çështja të kalojë në seancë me përballjen e palëve. Ndërkaq, procesi do të shqyrtohet me protesta të thirrur nga Berisha para gjykatës së lartë. Tubimi kërkuar në orën 9 në të njëjtin moment kur gjykata e lartë mblidhet për të dhënë vendimin që ka nisur 2 vite më parë, në dhjetor të vitit 2021. Drejt regjimit.